Du me dita, a është e vërtet që je lidhë me finemin, a jo? A ma në e thuj, du me thonë që je më e mira, yll. Për du me thonë që jo nuk jam lidhje me finemin, jemi shok, dhe në shëqni, veç kena shëqni, kena bu një kong bashk, kështë që jo, nuk jemi në lidhje. A po të, ajo, super. Just friends.